që tani me jetojmë në një jetë ndryshe nga jo e zakonshme, apo me mirë themi një jetë e jarë zakonshme, ku qytetarët janë mbyllur në shtëpit e tyre dhe brenga për efektet e shumënshme që do të krijoj kjo situatë, natyrisht që shpesh herë ata i sjellë para një situate jo të favorshme, pra duke shkaktuar dhe problemet e tjera që u përmendën në hyrje të emisionit, pra problemet të dhunës në familje që nuk janë as pak të mira dhe natyrisht nuk janë të pranushme dhe ligjërisht të dënushme. Prandaj, duke qenë të mbyllur, të izoluar qytetarët brenda shtëpisë, brenda banesës së tyre,